se krejt ata që janë të qorr, kurrkund mendjen s'e kanë, veç ata tuten vetë. Nuk kishin mundur të flenë natën të jenë luftëtarë të UÇK-së se po i ndjek Gjykata Speciale. Po mos u bëni more qyqarë, se kurrkujt s'ia ni për atë punë. Ai që ka qenë luftëtar nuk mërzitet, e di pse ka luftuar. Çka keni? A po mendoni se dikush prej neve tutet prej asaj pune? Marre ju koftë kush menon. Shkoni denonconi çka doni. Pej nuk e di, pej ditës parë jam kanë n'UÇK. Nuk di kur s'jam kanë, çdo kund kam luftu, ku ka qenë kërkesë e kombit tim. Aty jam kanë. Edhe jam krenar për atë histori. Edhe i përgjigjem me çdo sekondë të historisë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. E besoj kështu e bën edhe presidenti i vendit.